Pas Vlorës edhe në Durrës, për qytetarë dhe turistët, do të ndërtohet një shëtitore, një lungomare për gjatë vijës së plazhit. Kryeministri Edi Rama prezentoi projektin, i cili do të hedhë gurin e parë të themelit në Vjeshtë. Të komunikoj me gjithë këta banorët që kanë apartamente, që të bien dakord që apartamentet e tyre përdoren jashtë kohës që ata janë aty, për të dhënë me qira për turistë, dhe ata të marrin përqindje nga gjyqë, se kështu është sot trendi i gjithë botës. Me brendin e ri do krijohet një vlerë tjetër e shtuar. Plazh model. Në tje ke këtë mision. Kam bërë model tjera, për ne ta bëjmë me një shqiponi në detë që tjetë zonë turistike. Për du të gjejmë një pike dhe ta përgatisim këtuar nga aja ke zhëja e re komplet. Edhe aty bashkia mund të nxjerrë dhe profitime. Lungomarja e Durrësit do të filloj nga ura e Dajlanit dhe do të vazhdoj deri te godinat e Kavalishencës në 3 km, ndërsa studimi parashikon që të ketë një unifikim të vijës e një trajqme nga filimi në mërim, ndërsa shëtitoria do të ketë këndej lojrash për fëmi, hapsira për pjesën e plajit, stacionet e plajit, hapsira shërbimi, hapsira sportive dhe facilitete që lidhen me përdorimin e ambienteve higjeno-sanitare, dhomash veshje dhe dushe. Kështu do të ketë edhe një pistë për bicikleta në krah të asaj të këmbësorve. Duhet spektakolare e gjitha dhe me zgjerin e rërës dhe me gjithë jetën e natës, o që të mos tonë më dursakët që ngjetën brava Vlorës. Do të shikoni në realitet për para çdo godine si është situata dhe qërë se gjithë kjo situatë dhe duhet me më folë me gjithë të pronarët e hoteleve që të kuptojnë që kjo është vlerë shtuar, që mështon pas ajo në erdhë eskavatori, së në erdhë eskavatori. Në takimin për njohjen me projektin, ishte edhe kryetarja e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ku tha se projekti lungomare së Durrësit do të jetë me impakt të lartë ekonomik.